Ata në Klin, pra, po duket që jeni ende në teren, apo jo? Po, jemi në teren, realisht situata shumë e rëndume, pothuajse se të gjithë lumenjt kanë vërshu, dhe tani më situata paraqitet më rëndume në qytetin e Klinës, ku në disa lagje të qytetit ka dalë lumi Klina kryesisht, dhe po rrezikon lagjen Dugazini, pastaj edhe lagjen Arbria, dhe do të thotë ka rrit nivelet maksimale të urave, që në një formë tani vetëm po rritet niveli, mirë po ka shpresë sepse ka fillu më ra nivelin e pjesët më të larta dhe po shpresojmë për pak ku. Për ndryshe, aktualisht po thuj se pjesa dërmuese territorit të komunës Klinës, ku do që përshkojnë lëment, ka vërshimet të dha dhe ne me të gjitha mundësit kemi ndihmë nga shumë ekipet e shpëtimit, po bëjmë monitorimin e situatës dhe po ndërhyjmë kryesisht me mekanizëm tron duke ndërhyjnë ato pjesët në ngritjen e rrezinaturave kryesisht në qytet dhe në vende tjera, por ajo që është më e rëndësishme po merrem me evakuimin e qytetarëve që kanë mbetë të ngulur në shtëpitë e tyre. Pra, ende ka qytetarë që janë të bllokuar, nuk ka mund të evakuohen deri më tash, flitet për qytetarë pra që jetojnë në qytete apo në fshatra të kësaj komune. Edhe në fshatra, po edhe në qytet, një pjesë të mëdha të qytetit janë të vërshuar dhe lumi dal nga dal, po merë si përfaqe të reja të lagjeve në qytetin e Klinës. Dhe ne, edhe qytetarët janë të vetëdijshëm dhe po e lëshojnë shtëpitë e tyre, mirë po aty ku ka nevoj për ndërhyjim me mjetë me ekipet e shpëtimit që na ka arë ndim edhe nga Peja, Gjakoa, Raudhici dhe Soareka dhe në bashkëpunim plot, po edhe kompanit private në Klinë janë mobilizu të gjitha, po mundohemi që ta tejkalojmë këtë krizë e cila është po thuj se e pa fame dhe thotë nështë anë histori të ekzistimit të qytetit. Pra, të reshra të papame, vëshimet të papame ndonjëherë dhe më tani në këtë qytet? Mendoj se është karakteristike, sepse është periudhë dimit dhe në këtë kohë është atë duhet kishte borë e jo shi. Dhe kjo është edhe arsyeja që si përfaqet e shumëta nuk ka naftësi ujë thithë, se du thotë nuk e thithin ujë, po komplet sasia e të reshrave kalon përmes rrjedhave dhe normal që edhe kapacitetet projektuese të këtyre rrjedha nuk janë të mjaftueshme për vallë këtë prurje. Zoti Leza, edhe njëherë tek çështja pra e banorëve të bllokuara, dihet pak a shumë numri tyre që ende nuk janë evakuar.